Fushat e kishfabrika e tullave në Alprenaj, e cila e mbylli aktivitetin e saj para disa vitesh, u kthye në një vend grumbullimi inertesh dhe mbeturinash për bizneset dhe banorët e zonës, por tashmë brenda një kohe të shkurtër është transformuar totalisht, pasi ajo do të shndërrohet në një park fotovoltaik për prodhim energjie, thot ministri i brendshëm dhe drejtuesi politik për Lushnjën, Tauland Balla, i cili vizitoi fushën dhe punimet i shoqëruar nga kryetaria e bashkisë Eriselda Sefa. Kryetaria Sefa tha se bashkia ka premtuar asfaltimin e të gjitha rrugëve të fshatit Alprenaj, pasi qytetarët lushnjar do të kalojnë pas ditet e tyre në këtë natyrë të bukur. Jo vetëm me ndotjen mjedisore, po patjetër që ata ankesën më kryesore kishin pikërisht pamundësinë për të shkuar në pronat e tyre në pjesën kodrinore. Para se fillonte investimin e bëm një dëgjes me banorët e kësaj zone bashkë me Gimin, Gimi mori angazhimin që do t'ia bënte rrugën të kalueshme dhe të lehtësueshme për ta. Dhe kemi marrë shumë falënderime në fakt nga të gjithë banorët e kësaj zone, duke qenë se punohet me mjetet e rënda dhe bashkia ka planifikuar pastaj asfaltimin e gjithë rrugës së fshatit Alprena që do të fillojë që nga fabrika e peshkut që është sot dhe do të vazhdojë edhe në pjesën e brendshme të fshatit. Duke qenë se kjo zonë mbahet edhe si një nga shëtitoret më të frekuentuara të banorëve të Lushnjës në ditët e verës që bëjnë ato ecjet e pasdites, duke qenë se edhe kodrat kanë një pamje shumë të mirë.